Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sa i përket çështjes së ditës fundit se kur do të ndodhë kjo, realisht kjo nuk dihet, është një fshehtë që Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka rezervuar vetëm për veten e tij. Askush nuk e di. Qofshin këto profetët më të afërmit ose me lajket më të afërt të Zotit, as ato vetë nuk e din se kur do të bëhet këtë ditë. Kur do të ndodhë këtë ditë. Prandaj Zoti Xhelle Xhelaluhu kur e përmend në ajetin Kuranor, dhe thot që ty pysin o Muhammed për ditën e Kiametit, se kur do të ndodhë, thuaj se dituria e saj është tek Zoti, pra, që do të thot, dituria se kur do të ndodhë, në çka, ç'dit apo në ç'në pra me detaje këtë dituri e ka vetëm Zoti. Ai thot nuk e ka shfaqur këtë ditë, pra diturinë e kësaj çështje, askush, sepse është një dituri që e ka rezervuar vetëm Zoti Xhelle Xhelaluhu për veten e tij. Realisht, janë shumë ajete që tregojnë se Allahu Xhelle Xhelaluhu na tregon neve qartë se diturinë e kësaj dite të madhe, se kur do të ndodhi, a Zoti vetëm Zoti e di. Ka një hadith profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte një ditë në mexhlis bashkë me sahabët e tij të nderuar, dhe po qëndronte dhe po diskutonte, vjen një huaj, realisht, thot me veshje të bardhë, thot me flokë të zeza, dhe nuk dukesh ky njeri, thot gjurmë udhëtari. Sepse në atë kohë, nëse do ishe udhëtar, nuk do i kishte rrobe aq të bardha, sepse rruga, si nuk është si sot, që ne sot kemi makina, apo ti je i rujtur nga erënat, apo nga asgjë. Në atë kohë, njerëzit kur vishin, o vishin kam, o vishin me deve. Pra që do thot, udhëtari binte në sy. Thot rrobe i kishte shumë të bardha, dhe flokët shumë të zeza. Pra do të thot që ai nuk dukesh, nuk kishte ndonjë gjurmë udhëtari ke ky njeri. Dhe pyeti profetin Ali sallallahu alaihi wasallam. O Muhammed, më tregoj kush ai Islami? Dhe profeti ja tregoi. Ta kush është imani? Ja tregoi. Ke pyetjet që i bën ky personi, thot, më tregoj për Kiametin. Kur do të ndodhi? Pa profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, thot, unë nuk jam më i ditur se i pyetësi. Pra se pyetësi, që do thot, edhe ti që pyet, edhe unë që pyetem, jemi të dy i saj këtë çështje, këtë shkencë. Te nuk e di askush tjetër përveç Zotit Xhelle Xhelaluhu. Dhe kur iku ky person, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam i thot sahabëve, thot ai dini kush ishte ky person? Tha sahabët, Allahu dhe i dërguami ti e di. Tha ky ishte Xhebraili, i cili erdhi t'ua tregoj fen. Po nga pyetja që bëri Xhebraili ishte se kur do të bëhet Kiameti, për t'i dhënë mësim dhe për t'na treguar gjithë neve dhe sahabëve nderuar, të cilët e përcollën këtë me hadith, brez pas brezi tek ne, që do thot këtë shkencë nuk e di askush. Pra këtë dituri nuk e di askush. As i dërguami i Zotit, që është profeti Muhammed Ali sallallahu alaihi wasallam, as dhe Xhebraili i cili e bëri këtë pyetje që është afër Zotit, nuk e di se kur do të ndodhë këtë ditë. Pra, që do thot se dita Kiametit, se kur do të ndodhë ajo, është një dituri që e di vetëm Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe nuk e ka askush tjetër.